Kryesia e Partisë Demokratike vijon përgatitjet për zgjedhjet për kryetar të PD-s, ndonse një pjesë e konsiderueshme janë kundër, përfshir edhe sekretarin e përgjithshëm Gazmend Bardhi. Pas ditën e sejntës, një pjesë e kryesisë së PD-s zyrtare duke plotësuar kuorumin, u mblodhën dhe vendosi që më datë 20 qershor në orën 12 të mbledhë Këshillin Kombëtar. Në mungesë të kryetarit të Këshillit Kombëtar, kryesia vendosi dje që mbledhin e kshilit të hap antari me i vjetër, ndonë se gjë një gjë e tjil nuk parashikohet në statutin e pëdës, ndërko punimet do të drejton nga deputetet flutëra Aqka, Kreshnik Qolaku dhe Arbia Galiu, deri më datë 20 qëshorë, kandidatët do mund të dërzojnë kandidaturën e tyre pranë Komisioni Qendror të Zjedjeve në PD, që drejtojnë nga jemi në dhe ka në përbërje Indrit sefen e në papën e tjerë. Për të ndjekur punimet nga rkojët i koordinimit elektoral sekretari për qështjet ligjore dhe zjedhore dhe sekretari për organizimin digital, sekretari koordinimit elektoral, sekretari për qështjet ligjore dhe zjedhore dhe sekretari për organizimin digital i për cilë kryesis listën e antarve të këshillit komtar të partiz demokratike.